Një vrasje me thikë ka ndodhur mbrëmjen e kësaj të shtune rreth orës 22:30 në fshatin Orgjost të Kukësit. Viktima është 25-vjeçari Miraim Isa, i cili është shëlluar disa herë me thikë nga bashkëfshatari i tij, Ismail Memishi. Ky i fundit është arrestuar nga policia më një herë pas krimit. Ngjarja ka ndodhur në qendër të fshatit teksa autori dhe viktima ishin të ftuar tek dasma një bashkëfshatari të tyre. Ngjarja ka tronditur të pranishmit të shumë në dasëm, të cilët kanë nisur më një herë Miraim Isën në spitalin e Kukësit, por i riu smundit i mbjeton të plagëve të marra. Burime pranë policisë bëjnë me dije se shkaki i vrasjes së 25-vjeçarit ka qenë hasmëria, ndërsa mësohet se viktima konfliktuoi prekosh me autorin. I riu mori plagë të rënda në trup me thikë dhe pavarësisht ndëhyrjes së menjëhershme të mjekëve, ai nuk mundi të mbijeton të plagëve. 25-vjeçari Isa ka ndëruar jetë vetëm pak minuta pas ngjarjes. Vite më parë, babai i tij ka ekzekutuar babain e Ismail Memishit.